Ti përfshini të gjithë me këjeni se të lulzim, organizoate në atë ko? Po, nga grupi që përmenda më herë që kanë qenë Van Gogh si grup artistëve, ka pas, po e zojmë Berat Hasani një jetë ndër të parë që ka besu i din, edhe Beratit është një jetë në produksionin e vetë dhe në fushën kreative të ti. Pastaj Valmira Baruti ka qenë person tjetër që ka qenë i përfshirë në dramaturgji edhe në regjit e dramave. Ka pas të tjerë, përshirë dhe Mirsat Ferati edhe të tjerë që jenë fushës të atrejt apo të fushave tjera, po kemi qenë një grup artistësht në atë kohë, më një thonë lirisht të rinjë. Të cilët entuziast po, me bush kultur ose aktivitete kulturore, qytetin e Mitrovicës. I krisht, edhe po flasim në atë periudë, 2006, prapë qytetit ishtë të kalu një farë depresionit madhe dhe fillun, të gjitha emrat fillun të dalin nga qytetit e Mitrovicës, gjenë punë në Prishtinë ose dikun jashtë Kosovës. Edhe thuaj se filloj pak edhe më shemë banija, në kuptimin ajo ëndra se si t'ja dalim tash me... Si të organizojmë ngjarje kulturore pa artistët, e? Artist, po prap se prap, kur pasioni e existan, kur dëshira për me bani ndryshim existan, zërë gjenë zidhje dhe ne në atë kohë së mund pa përmend edhe Blendar Cana, një arkitekt, po me shumë njohuri mbi kulturën, artin. Me cilin u takua Mitrovica, i bëmëni nga Mitrovica një të nko, edhe vendosim që ta okupojmë një apsirë ushtarake, që ishte një kazerë me ushtrisë në Lagjën Bajrë, edhe në vitin 2009-2010 ne veç e shëndrum një pjesë të kazermës në një apsirë kulturore atraktive. Ishte e braktisur? E braktisur, po. Edhe ndoshta një e vetëmja e tilë në Kosovë, për asyjë se nuk kishte ndodhë që të merët një kazerm ose një hapsirë e tillë dhe të shfrytëzohet për kulturë ose për qëllime kulturore. Ajo hapsirë shumë shpejt në gjalli vëmendjen e qytetarëve, trive, të artistëve, sa që fillum të bëjmë aktivitetet ndryshme kulturore, ma djetë të rekëm dhe mediat edhe një për historive që është realizu ka qenë për kështë televizioni juaj. Këtë në fillime të... Këtë në fillime të... Filloj ajo pjesa që vlerësohet puna jonë, kështu që në vitin, nga vitin 2010, pastaj në negociatat me komunën, arritëm që të lirojmë atë hapsirë për nevojat ndërtimit një shkollës të mjekësisë, edhe ne e fituam një drejtë që të kemi një hapsirë në qendër qytetit që tash veprojmë akoma, e që njëhet si objekti ish bankos, ku e kemi zyren dhe disa hapsira përfshirë një terasë, ku bëjmë aktivitetet ndryshme kulturore, për cila të falim më parë. Gati çdo aktivitet kulturor që më shfaqet në ndonjërën prej rrjeteve sociale, i cili është në Mitrovicë, prapa ju ka juve. Arrini t'i bëni kaq shumë aktivitete gjatë vitit, sa e kep jeni, sa njerëz punoni në të vërtetë, sepse kur shoh gjithë ato aktivitete, duket që janë shumë njerëz prapa aktiviteteve, por jam e bindur që s'janë. Me kohën, ne kemi pas, qyshe përmenda, një numër të vogël të ngushtë, po krahas saj, unë s'mund pa përmendë edhe mbështetjen e familjes, këtë rast edhe të prindërve dhe të vllaut kushtrimi, cili është pasionant i muzikës në një kohë. Cilëtë, në momenti kërës mi pas mjaftushëm ekip, njerëzish, zërë që kanë qenë pranë për me asistu, me gjindë, me qoftë, me qatë që kanë pas. Por me kohën, storja ka marë kaje tjetër, për shemë allodoni me kohën, pastaj këmë rënda shuri. Me Nora Prekazin, cilën